Okej, preferon të luftosh për të drejtat e grave vetëm, apo të luftosh për të drejtat e njerëzve në përgjithësi të gjithëve? Njerëzve të gjithëve. Preferon të jesh e pasur, por me një zemër të varfër, apo të jesh e varfër, por me një zemër të pasur? Zemër të pasur. Preferon të kesh një partner ku jetoni me të drejtat e barabarta, apo një partner që të tregon gjithmonë se si të sillesh? Drejtat e barabarta, çdo herë. Edhe pse i keni marrë 80%. Ata bëhen pas. E dita që një komand pa ardhë. Preferon të heqësh dorë nga karriera nëse do ta kërkonte partneri, apo të heqësh dorë nga partneri për të ndjekur ëndrat? Është pak pyetje, është pak pyetje e vështirë. Mos më personale. Por çdo herë shumë jam familjare edhe çdo herë që mos kisha bë për faktikisht për me kon familja mirë edhe kështu që nëse se kërkon se jetoni çdo herë në përkran gjithçka, po nëse po le të themi që ke një partner që si familja ja sjell ti ja sjell jetonit në krye mos me guxu me kërku. Pra, është dile taktike politike. Këtë nuk i ka hy politikës nga një media. Edhe pse se kërkon, se jashtë ti në krye mos me kërku, pra e prejk moral, po realisht me të kërku jetoni, e nga një media u krye, sigur burat, sigur e rajhim nga burat, këtar të halinën. Në me do kryjtë të shpia me këshurë fminë, mësë më shkuat në politika. Qohna, mësohna me qitë pasoj. A u kryjtë? Apo? U kryjtë. E kishe pranu? Definitiv. Bravo, oke, okay, super. Vazhdojmë. Ari, bravo, ta shkar me më gjujtë fenë, pëse, bravo, pëse, zhote, ku që ka me bërë? Jo, mësë pranu. Edhe që heqa, mësë pranu. Ma mire, kikrej. Vart në situata. Preferon të falesh dhe të japesh shanse të dyta, apo të akmerësh dhe të gjukosh gabimet e të tjerëve? Të falna. Preferon të thuash të vërtetën sa do e vështirë të jetë apo të gënjesh për të dalur nga situata? E vërteta çdo herë. Po të bëndam. S'ka gojë. Mendo mirë. S'ka gojë. Me i gënjesh të del për situatë me të vërtetën ngulesh. Me ta tregu të vërtetën shumë tut na pej Zotit, kështu që tut na që masane na mdenon edhe ma mirë të vërtetën. Kjo e bukur ishte. Preferon të bësh gjithçka për të arritur qëllimet e tua dhe gjërat të këqija në qoftë e nevojshme apo të bësh atë që është më mira duke besuar se do shpërblehesh? Më e mira, duke besuar. Edhe jam shumë besimtar, kështu që besoj që çdo herë shpërblehesh. Shumë mirë. Atëherë e fundit është preferon të ndihmosh gratë të fuqizohen për të qenë më të suksesshme se burrat apo të ndihmosh gratë të ndërgjegjësohen për të nderuar njëri tjetrin? Është pak pyetje e vështirë, por çdo herë ja u kisha dhënë fuqinë grave, ja u kisha dhënë faktikisht përparësinë dhe ja u kisha dhënë çdo herë mundësin me kanë një za dhe me kanë të forta. Ashtë të bravo. Po zdo të thot njana që e tërjek tjetërën. Do me thonë është plus minus një pyetje po a ju, a mos do me thonë që njana e përjashtën tjetërën. E dhonë me pas mujt që të fuqi që e kene mja dy fishu e me na mytë këtë vene moshkëve, me na rrëhë tri herë në ditë, e mos me nalonë, mos me nalonë me dalë. Mos me nalonë me dalë kur për i shpije, edhe mos me vepru kur që ka dëna na, veç që ka të thoni ju. E pse? Me pasu në shkopin magjik, këtë fuqia u kisha dhonë. Juve dhe pse jeni tua morë, u kisha nëmu me morë më shpetë. Po të duhe? Po, sepse femna meriton. Femna meriton. Femna meriton. Faleminderit, shumë. Ne moshku të meritojmë dru. Dru. Faleminderit. Hec. A i të e besu që a i të dhonë apo jo? A i të e besu? Pa të besu me. A i gare, po banë qëri aftyren. Të thonë o zëtë, stek përla. Realisht, si mendon për drejtat mes dy gjinive, janë regull apo jo? Me ta tregut, vërtetën e kam pas në fakën që dhe babën e kam pas shumë demokrat. Mos flasim individualizmi, flasim përgjithësia. Jo, po e kam punin se qysh vjen njëri pe çdo shtëpi që vjen. Ka disa gra që se kanë ndryshe mundsinë. Edukohen qysh janë të vogla me hinë një lloj roli edhe ashtu i shkon shumë micën e jetës jeta. Do me thonë e kam pak mashtirë. Po çdo herë kisha thonë me shku në drejtim ku ndihën rahat edhe ku janë të lumtura, edhe me konë të panvarëna. Do me thonë gjdo herë me konë një gru e panvarën. Që do të thotë e panvarën nga një meti se ka shumë kuptim me një femre panvarën? Do me thonë, mas me, që do me thonë, që kuptën ti me fjallën e panvarën, se du me mas pjegu? Mu shkollue. Shkollimi është elementare edhe me bërë një profesion që ndihet e lumëtur. E i panvarër, që do me thonë? I panvarër do me thonë që e ka lekun e vetë. Edhe ma në fund jeta nuk i dihet se në cëdhën drejtemi shkon, mundet për vetë vetën edhe masanin edhe për fëmijën e vetë me vendos në cëdhën drejtemi shkon. E përjetojna shumë shpesh sidomos në lagjet varfura në Kosovë, ku ka dhe rastet lloj-llojshme, më ka ndodhur edhe disa në ashtan familje, ku janë, është problem nëse nuk janë të pavarura, sepse bohën gjdo herë
në varën apo dikoj, duhet më ndihmu, duhet më stregu. Kur thua pa mbarur prej burrit, gjithmonë prej bashortit apo jo? Faktikisht kanë erë dhe pejete, mundot që nashta nuk ka bashkëshort herë do kur, mundot nashta që ka me shkollu fëmin, mundot shumë aspekte, do me thonë. Mu shkollu është shumë e rëndësi. Mu pa mbarë në gjithdo drejtem. Kur t'jeshe aftë mundet me t'lanë dikush një udhë kërë gjithdikon, edhe t'je gjenë një hukë me shku, do me thonë, se jemësu me gjithë një zgjidhje. Ajo për mu është pambarësim. Pambarësisht a je grua, buga, je faktikisht vajza, je mashkull, është shumë me rëndësi mu bëhe pa mbarë, do me thonë. Përjetojnë ana shqiptarë shumë raste konkrete, për shembull, e ki djalin edhe qikën. Djalit i ngan, apo do me hangër, apo do me pi, qikës i shë shko, bën e vetë shko, merë shko, për shembull. Ato fillon. Pse djali nuk e bën vetë, pse shkon edhe ai me marë vetë, pse po i ngan ti për mas, njëjtë. Këtu jam plotësisht dakord me ty. Këtu jam plotësisht dakord me ty dhe realisht... Ato fillon pavarësia, nuk do të thetë... Jo, se, dhe Altini, se kjo është shumë vërtet kjo që po thotë, sepse ti, edhe ti ke shumë drejtë, sepse në shumë pika, dhe më thanë, vajzat ose gratë, e keq interpretojnë këtë pjesën e pavarësisë, denigrohen në një farë mënyrë, nuk e respektojnë veten edhe nuk e bajnë atë që duhet, që dhe më thanë me kenë e pavarën, se vazhdojnë të kultura, respektin ndaj vetes, ka shumë, parime pjesa e pavarë, ngru e pavarë, nuk do të thotë që ti do të bashkë gjënat matë këshia në botë, edhe mos me të interesu a ke një partner, a ke një familje, e pavarësia menoj që ti do t'i ndërosh, e do t'i respektosh krejt njerëzit e tu. E besoj që kjo ishte edhe përmbledhja, asaj edhe asaj që edhe ti je këtu për para nesh. Definitiv. Kjo është një gru e pavarën. Faleminderit.